амбиентот во моментот тоа кога се случува, како се знае, по кои постапки со многу трпение треба да се оди. И го тераме целиот процес. Знае дека на врховен суд ќе се донесе така одлука. Без заев не може да кажа, почекајте ќе видите одлука на врховен суд. Тоа се случува одлуката на врховен суд. Депутети ВМРО-ДПМН Антонио Милашовски сот на конференцијам пр штип лишој një регистрим аудио пр të cilën pohon së është indikacion se Zoran Zaevi, derisa ka qenë në krye të qeveris, është përzirë në vendimet e gjyqësorit. Milošovski, gazetarvi, ndau transkript nga regjistrimi, të cilin thotë ka marrë nga informator anonim, ndërsa në transkript shkruhet se bëhet fjalë për një takim në qeveri në maj të vitit 2019, ku ka marrë pjesë Zaevi, një ndër personat e përfshirë me reketin dhe një person i panjohur. Në regjistrimin të cilin e lëshoi Milošovski, dëgohet një zë i cili ngjan me atë të liderit të LSDM-s. Ndërsa në të ai flet për Janevën, për vendimet e Gjykatës Supreme, për ligjin e prokurorisë speciale publike, negociatat, dëshmitë materiale dhe regjistrimet e palejueshme për Jovo Vangelovskin, Saad Koçanin, betejën politike midis VMRO-DPMNE-s dhe LSDM-s. Milošovski theksoi se tema e sotme në të cilën dëshiron të përqendrohet është ajo që Zaevi si kryeministër në praninë të të tjerëve, për persona të njohur ka dhënë dëshmi të qartë eksplicite se i kanë negociuar vendime së bashku me Gjykatën Supreme. Thotë se kjo bisedë ka të bëjë në punën e prokurorisë speciale publike në koordinim të ngushtë me ish kryeministrin e Gjykatës Supreme gjatë marrjes së vendimeve lidhur me lëndët e prokurorisë. Në pyetjen e gazetarëve nëse është i vetëdijshëm se me publikimin e materialeve të paligjshme mund të marrë kallëzim penal edhe madje edhe të arrestohet, Milošovski u përgjigj se është i vetëdijshëm se Zaevi dhe familja e tij kanë pasur ndikim në prokurori dhe në politikë dhe kanë urdhëruar në të kaluar on kush duhet apo nuk duhet të arrestohet. Thotë se gjatë negociatave për ligjin për prokurorin publike në grupet të punës, VMRO-DPMNE-ja ka pasur disponim që bisedat e përgjuara të pranohen si indikacione dhe dëshmi për gjithmonë, ndërsa LSDM-ja e ka refuzuar këtë propozim. Regjistrim të cilin e lëshoi në komisionin kuvendor dhe të cilin tashmë e ka dorëzuar prokurores Vilma Ruskoska ka marrë premtim se do të vihet në përpunim në rastin për bashkimin ndërkombëtar dhe do të bëhet vlerësim për vlerën e nevojshme.